Do bënë na do bisedime. Është politika akuza apo është realitet? Është politike. Ja, është politike për mua. Politike, politike sigurisht. Okej. Okay. Sigurisht do bësh, shiko. Dosja është dorëzuar që në prill. Me 24. Mirë pra, vetëm zgjedhja e datës së deklaratës së prokurorit tregon 3 ditë para një takimi të rëndësishëm, po jo aq të rëndësishëm, ëh. E delegitimon atë. Për probleme ekonomike ishte. Se dim ne tani, tani. Pra, vetëm ato 3 ditë tregojnë që prokurori. Probleme ekonomike, na thanë që do zgjidhet çështja Serbi Kosovë ka, forever tani. Ka qenë subjektiv. Ose mund të ketë qenë ekonomike, po në vend të vjetër. Ti je subjektiv. I ja kërkoi dikush me siguri. E ka marrë një miratim. Apo, desh të dukesh, orë jam dhe unë në këtë mes, mos u ngusti.